kur Europianët kanë ulur ndjeshëm pritshmërit nga udhëheqja e Shteteve të Bashkuara në skenën e huaj. Presidenti Amerikan Joe Biden nis udhëtimin e tij të parë në Europë, aty ku do të takohet me partnerët Europian dhe homologun e tij rus Vladimir Putin. Ky udhëtim ka të bëjë me realizimin e angazhimit të Amerikës për të përtërir raportet tona me aleatët dhe partnerët dhe duke demonstruar kapacitetin e demokracive për të përmbushur sfida dhe për të parandaluar kërcënimet e kësaj epoke të re. Biden fillimisht udhëton në Britani për një samit të liderve të G7-s ku do të takohet edhe me mbretëreshën Elizabeth. Më pas ndalon në Bruxelles për një samit të NATO-s dhe një takim me krerët e Bashkimit Evropian, ndërsa takimi me shefin e Kremlinit është planifikuar me 16 qershor në Gjenevë. Presidenti Amerikan ka planifikuar të takohet edhe me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan në Bruxelles, një takim ball për ball midis dy udhëheqësve të cilët kanë pasur momente të vështira në marrëdhëniet e tyre ndër vite. Udhëtimi do të ketë më shumë lidhje me mesazhet sesa me veprimet specifike ose marrëveshjet dhe përparësia kryesore për Biden është të bind botën se administrata e tij po braktis politikat e Trump dhe është më afër perëndimit.